Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhën në programin Deja Vu. Ku si çdo të premte do të kemi intervistën fotografike me dy të ftuar. Por përpara se filloj këtë intervistë fotografike me të ftuarin e parë, më duhet të bëj vëzhgimin tim siç ndodh rëndom në këtë studio. Në ekranin e studios është një simbol, një shenjë e njohur për të gjithëve tashmë. Domethënia e saj është ndalohet duhani. Ka disa javë që në Shqipëri është miratuar ligji me ndalimin e pirjes duhanit në mjediset publike. Ky është një ligj që do të përshëndetet dhe do të rrokitet nga pjesa më e madhe e shoqërisë, sigurisht edhe nga unë që po flas, por nga anë tjetër më duhet theksoj më shumë se një arsye e cila e bën këtë ligj, që është miratuar me një konsensus transversal në parlament, e bën diku të parakoshëm, diku të gabuar. Arsye e parë ka të bëjë me faktin që krahasuar me ligjet e ngjashme në shumicën e vendeve të botës, ky ligj ka një fuqi më shtrënguese dhe më represive në Shqipëri. Gjë që duket edhe te sanksionet e forta, të kuptohemi sanksionet e forta në kontekstin shqiptar, e kanë fjalën për gjobat, por gjë që duket edhe tek fakti që ky ligj nuk lejon ekzistencën, krijimin dhe ekzistencën e qosheve, e anekseve të veçanta në lokale të mëdha ku duan pirësit mund të zhvendosen dhe të pinë duhan të qetë. Një arsye tjetër ka të bëjë me biznesin, me suksesin e një numri biznesesh. E kam fjalën për biznese që bazohen tek baret, restorantet, sidomos tek baret dhe restorantet që shërbimin e tyre e kryen në lokale të mbyllura. Nga informacioni që kam, dhe ky është një informacion shumë privat, i marr në rrugë private, më rezulton që gati të gjitha këto biznese kanë një rënje të xhiros tyre mujore dhe rrjedhimisht vjetore. Mendoj që ky është një dëm shumë i madh që bëhet këtyre bizneseve. Por ka edhe një arsye të tretë, e cila lidhet me kontekstin shqiptar. Ne që të gjithë e dimë që shteti shqiptar nuk ka struktura të gatshme dhe struktura të afta që të kontrollojnë gjithë territorin edhe në pikpamje të tjera. Mund të përfitoni se sa të gatshme janë këto struktura për të kontrolluar territorin nga duhanpirësit kundradhajtës. Përveç kësaj, shoqëria shqiptare nuk shquhet shumë për qytetarë të kultivuar, të cilët aty ku mungon shteti, ku mungojnë gardianët e ligjit, të kenë kurajon civile për të thënë kundravajcit, në rastin konkret aty që pi duhan, e zotëri, ligji e ndalon pirjen e duhanit. Në këtë kuptim, pra, mendoj që ky ligj ka qenë edhe i parakoshëm, ose i parakoshëm më mirë, ose i gabuar. Si të qoftë, ky ishte vëzhgimi im në këtë fillim e emisioni. Tani duhet të prezantoj të ftuarin tim të parë, i cili është Aurel Plasari. Zoti Plasari, mi mbrëma, jam shumë i kënaqur që jeni këtu. Ndërkohë, pa filluar intervistën fotografike, me sa di unë edhe ju jeni duhanpirës. Keni hasë bëshërsi? Këto ko? Unë përti që jem duan të mosës. Asa pëse. Nuk e pini shpesh. Jo, besoj mardhënjët e shqiptarve me duanin duhet të kënë qënë gjithmonë problematike, dërsa kanë sajuar foljen që e pi duanin. A? Edhe parlamenti pranon foljen me pi duanin. Unë përpiqem thjeshta të mos, po edhe në kuptimin shëndetësor. Do më thëmë, e përdor si një ritual për të shëqëruar kafen, rallë e përdor në njerë në shëtitje, në vetëmi ose në... Që i më planin privat kërë ligjë nuk është? Nuk më kryon probleme, do më thënë mund të api kafen edhe pa duhan. Mirë Plasari, më do të ftoja të fillonim intervistën fotografike me një numër foto që i kam përgatitur për juve, le të filloj me foton e parë. Besoj që e keni ide për çfarë bëhet fjalë. Shtëpia e Zogut. Sot? Është ende akademia. Unë nuk kam ndonjë lidhje. Besoj ju e dini. Ka mendime shumë skeptike për institucionin e fjalë dhe shpesh humoristike, satirike, nga që në përgjithësi në qytetërimin evropian, me sa di unë, akademit janë një nga motivet më të shpeshta për humor dhe për barceleta. Po të shikosh librat e humorit, të kulturave të ndryshme, akademit dhe akademikët, akademisht, zën një ndërvëndet e para. Ka aqë shumë barceleta, humor, anekdota, po
Përveç këtyre, mendoj që dikush ka thënë një shkrimtar i madh që politika shqiptare është më mbrapa shoqërisë shqiptare. Mendoj që grupi akademikëve Prjallçie, do t'i përfitoroja unë, janë jo vetëm më mbrapa shoqërisë, po dhe më mbrapa politikës, mirisht. Natyrisht, nuk mendoj që Shqipërisë nuk do t'i duaj një akademi, pa dyshim do t'i duaj një ndër institutet më të rëndësishme sot, aktuali. Për shembull, me sa njohë nevojat e shoqërisë shqiptare, do duhet të ishte instituti i teknologjive kompjuterike, shumë e rëndësishëm se sa disa institute po thuaj se parendiment tashmë. Pa dyshim do duhet të ekzistonin institute që lidhen me ato që ne quajmë dije kombëtare, talbanologjisë, balkanologjisë etj. Po gjithsesi krejt ndryshe nga ç'bëhet aty. Krejt ndryshe për këtë arsye as kam qenë afër, as kam pas në një dëshirë të... Për në qëpëse establishmenti akademik i kësaj godine do t'ju propozon të për të bërë antari i kësaj akademi, e kështu si është? Nuk e mendoj këtë, e mendoj që në qofë se do propozon të jo në rafshin individual, në nivelin e pasurimit dhe të freskimit me njërës të ri, me ide, nuk po them të reja, po me ide të ndryshme, pa dyshim që ndryshimet në përbërje në grupin e akademikve, ndryshimet në kolektivitetin, në emërtesën, brënda, do të ndikonin në organizimin ndryshe të akademisë, këta nuk mund të mëhoj. Gjithmon përjashtoj qështjen individuale, po ndryshimet të tila, pa dyshim që do i silnin të mira. Sot ne jemi të pranishëm në përpjeket që bëhet për të ndryshuar se jashmi. Akademi, pa tjetër dhe se jashmi, ndikohet mbi akademit. Por edhe së brëndshmi do duhej lëvizur mirisht që shikohet vetëm në nivelin e fjalëve një përpjekje e tillë. Tash 17 vjet nuk është para asnjë përpjekje serioze që ai grupi i akademikëve që unë quaj ta Prjallçie për këtë arsye bëheshin të gjallë, të lëviznin, në mos të arrinin të ishin në para radhën e mendimit shqiptar, të paktën të ishin diku në radhët e para, mirisht jo. Nuk konstatohen të tjilë. Për ju, kjo vatër dhije, një ose më lehojt, ta që e këshu, nuk ka se loj impakti në shoqërinë shqiptare? E di jo, në qofë se ti më pyet me termin vatër dhije, ne du diskutojmë termin vatër dhije. E përndaj e thashe dhe në qofë se mund të thajtë. Unë konstatoj që në shoqërit moderne, një piesë e mire madhe e dhijes prodhohet në nivele individuale. Prodhohet prej individve. Në Shqipëri edhe më shumë. Do t'ishte mirë që të prodhoj dhe në, themi, në nivele kolektiviteti, si që janë akademit që dimojnë, nëzisin, subvencionojnë, sponsorizojnë, organizojnë, e tjerë, nuk e mohoj këtë domosdoshmëri, po besoj që në Shqipëri jemi ende në nivelin e prodhimit të dijes, nëse prodhoj dije, më së shumëti në nivele individuale. Sikur ju të bënit një listë të themi në 10 vjeçarin e fundit të veprave më të rëndësishme të dijes të prodhuara në Shqipëri, ju siguroj që e shumë të atyre dhe ishin të produktet individual, si që thashun, edhe pak kur far lidhje me institucionet tila. Mirë Plasari, eci më teme një foto tjetër, që foto pak flu, por për gjithë njësit e historisë, kuptohet që është fjara për Napoleon Bonapartin. Personaj, e ke zgjedhur, zotit Nano, nga ta personaje që më pëlqejnë, në përgjithësi. Personaje që më pëlqejnë në histori për natyrën e tyre të themi, të themi kontroverse. Që gjë e bukur që është me ngjyra, dhe një prodhim pikture, gjë bukur që është me ngjyra në kuptimin figurativ që figurat tila nuk janë bardhezi, asë njerë, si që
gabojnë shpesh historianët ose specialistët e kulturës të shkruajnë. Kush ana e errët e këtij? Po, të të mirat që i ka lënë qytetërimit tonë, po të vendosemi në pozicion në fund fundit të që fitojmë dhe që umbim ne për i këtyre personajëve, apo jo, të themi televerdia. Mendoj që nuk mund t'i mohojnë vlerat e mëdha në qytetërimin e sotëm e Europian përsa u përket kodeve të mëdha juridike. Kodit civil, kodit penal, kodit tregtar, një pjesë e mjaftë rëndësishme të kodit të detaris, të marinës, me sa mbajmën të unë. Ndërkoha e ti e parë, intervalit ti e parë i mbrojtjes Republikës, është vërtet një situatë eroike, pastaj kontraversa fillon kur ky mbrojtësi zjarri i Republikës dhe i republikanizmit që në një farë mënyre një ndër filmat e fundit e i riprodhon skenat që lau Parisi në gjak, futi artilleri në rrugët e Parisit e lau në gjak për të mbrojtur Republikën dhe republikanizmin, Befas e shëndroj vete në Perandor me të drejta shëgimie, të bive, të nipërve, e tjerë. Filoi ekspandimin në Europë me teorinë gati të themi paramarksiste-leniniste të eksportimit të revolucionit dhe qytetërimit, filoi aventurën e madhe që nuk i solli të mirë as Francës me siguri as qytetërimit tonë. Dhe mbeti, në fund fundit mbeti i regjistruar si që regjistruar Malapartja, në që pëse, keni parasysh të themelusit e grushtit shtetit modern, njerisht. Si dhe qovë, një histori ka hyrë si një personaj i madhë në i parë një dritë pozitivave? Pas një dyshim, grusht shtetasit, këshu i kam e mërtuar unë, i kam quajtur, dikur grusht shtetasit janë në përgjësi njerës të mëdhenjë. Grushtin e shtetit nuk mund të bëjnë njerës si do ku do, qa pa qullë. Nuk pëthem unë e ti, se jemi jashtë kësaj loje, po e bëjnë njerës, e bëjnë njerës inteligent. A i vinte nga radhët e ushtërisë, kishte një parakush, një predispozitë, sepse një ndë rrugët në përmjet cilave prodhojt grushtin e shtetit është rruga e ushtërisë, si që është rruga e partijës, po thash ne imi ashtë të lojemi që nëse asë unë asë ti nuk jemi në asë militant, asë aktivistë të zelë shumë parti, asë ushtarak të njohur, jemi ashtë kësaj loje, por parimisht to janë dy rrugët dhe këj vinte nga një rrugë pre nga pritën grushtet e shtetit, nga Ushtria rëndon pritën, nuk flasim për Shqipërinë, flasim për qytetërimin Europian. Mirë, zoti Blasari, ndrojmë argument, duke ndruar foto. Unë nuk hy këtu, nuk hy. Kur ndodhem jashtë, nuk hy. Dikur kam provuar në fillim të viteve 90. Shkall-shkall jam thjeluar. Besoj që është një nga mënyrat e të ushqyerit në dëm të shëndetit tonë të mirë dhe të mirëqenies sonë. Kur them sonë, tonë, kam parasysh ne shqiptarët në rajonin ku ndodhemi, sepse në përgjësi në qytetërimin europian, por dhe atlantik edhe amerikan, është interesant që diskutohet si modeli, si paradigma më e mire të ushqyerit, modeli mesdheut. Modeli mesdheut të themi me ushqimet e detit, me ullinët, me vajin e ullirit, si do mos që zvëndëson të gjitha yndyrnat e tjera dhe shumë e shëndetshëm me perimet, me zarzavatet, me limonat, me agrumet. Besoj që zonat të tëra që janë largë me zdeut, jo besoj, po këta e kam të konfirmuar nga informacionet, nga ledzimet, e kanë zilik të mënyrë të ushqyëri. Mbajmënd njerë një histori në New York Times, a një nga të gazetat e njohura, në debatet që bëheshin për mënyrën e të ushqyërit. Një Amerikan pyeste një mjek dietolog që si mund të bëhem italiani jugut,
sepse kishte arritur të kuptonte që Italia e Jugut me atë mënyrë të ushqyerit, që është pak a shumë mënyra e një pjesë të madhe të Shqipërisë, mënyra tradicionale, jetonte më gjatë, kishte konstitucion më të mirë, kishte më pak smundje zemre, smundjet e gjakut, që prodhojnë gati gjitha smundjet e tjera. Dhe dietologu i përgjigjej me humor që ti amerikan nuk mund të bësh, nuk mund të ndrosh etnin, por mund të ndrosh mënyrën e të ushqyerit. Dhe pa dyshim që mënyra jonë e të ushqyerit tradicionale që lidhet me rajonin ku jemi, është kryekput më e shëndetshme se sa çfarë ofrojnë këto lokale. Ju e shihni kuzhinën tonë të ngjashme me atë të Italisë jugut? Jo në kuptimin e kuzhinës, në kuptimin e çfarë ofron natyra në klimën mesdhetare. Edhe këto elementet, ingredientet që ofron natyra në natyrën mesdhetare, mund gatuan në mënyra të ndryshme, nga më të ndryshmet, po ingredientet në thelb janë po ato. Kemi të bëjmë me natyrën mesdhetare, me ushqime tipike mesdhetare. Ktu e kam fjalën. Mirë Blasari, kalojmë një foto tjetër, e cila s'ka lidhje fare me temën për cilën po flisni. Lidhje ka, se ka qenë një... Dëgjoj me që ke një titull emisioni frëngjisht, Deja Vu. Në frëngjisht ka dy terma për llojet e ngrënësve, të hamësve. Një term që e quan njeriu gourmand, dhe një term që e quan gourmet. Gourmand është ai që ha shumë dhe pas zgjedhur, vetëm ha. Gourmet është ai që ne i themi pak a shumë buzëhollë, që mund të hajë me mas, po me gjëra krejtë zgjedhura. E Konica është gourmet? Konica ka qenë gourmet. Ka qenë gourmet dhe talte nolim për gourmand. Natyrisht e lidhte edhe me ato huqet e ti të njohura, një mbajmënd njërit në ndër autor të kujtimeve, njëri ndër autor të kujtimeve ka të reguar se si i shpjegon të që unë jam aristokrat, vinë nga klasa e bejlerve, shikoj e nolin sa i shkurtër, shikoj e ma dje dhe supën kur ha, se si kur mbri në fund të supës, këthen anon pjatën që të kapi dhe në fund, kurse një bej, një aristokrat në Francë, në Francën aristokratike, ku ishte shkolluar e ishte, e palejushme, etjere. Konica ka qenë gjatë? Po, ka qenë mjaft me i gjatë, se Noli bile shtjellon të edhe teorinë të themi të antropologjisë fizike, që janë e aristokracia, jemi të gjatë, shiko si janë bejlerët, shiko si është... Në periudhën e shereve t'i e ke parasysh që i përdorë dhe gjithë argumentet, në përsish mitësisë. Me sa di nga bisedat që kemi bërë, Konica është nga... Në historinë shqiptare, bësh nga njerëzit që ju impresionon më shumë. Ka ndonjë tjetër që ju impresionon më tepër sa ky apo? Dgjoj, më impresionon, më pëlqen sepse është figurë e vështirë. Figurë që jo më kot studiosit shqiptar ose analistët shqiptar i ka vënë dilema. Do të thonë është formuar një grup, një tabor që e ka sharr, ku s'mban më, dhe një tjetër që e lavdron, që e himnizon. Gati-gati nuk arin të kuptojnë që ç'është një natyrë, po përsëri termin që kujtova për Napoleonin, ç'është një natyrë kontroverse. Një natyrë që, të themi, është inkoherente. Shpesh ngatron të ne kulti pa vetë dishëm i koherencës. Njëri u koherent është njëri për mentalitetin, të themi, gati malsor, është njëri një copet, burë një copet. Në kulturën nga ka dalë ose nga shformuar Konica, se të themi ka dalë nga kultura balkanike, po gjithsesi është formuar në shkollën franceze, koherenca nuk shikoj si në një virtyt, ma dje inkoherenca shikoj si një cilësi shumë interesante e njeriut inteligent edhe e njeriut me aftësit veçanta. Besoj që për para levizje si luministe duhet këtë qenë Montaigne. Montaigne është autori një librit vetëm eset. Kujton formulën që rru nga njeriu që ka shkruar vetëm një libër. Montaigne ka një kapitull ku denoncon koherencën, thotë është një nga veset më të shëmtuara që njeriu të jetë vazhdimisht koherent pavarësisht se ndrojnë rrethanat, ndrojnë kohët, ndrojnë shijet e tij,
ndryshojnë miqësit, ndryshon realiteti. Do të thënë gjithçka rreth qark njeriu të ndryshon, ky njeriu do vazhdoi të ri koherent për hir të koherencës. Pra lavdronin koherencën. Konica është, të themi, modeli tipik modern, klasik dhe modern njëkohësisht i inkoherencës llojit francez. Për këtë që ju e quani inkoherencë, mos gaboj thatë që kjo është një përmas jo shqiptare Konicës, s'ka lidhe me... Jo, besoj është një përmas të më lejohet ta thema, e një aristokracie europiane, një aristokracie të mendimit. Ajka e mendimit europian në përgjithsi është daluar për këtë lloj të sjelluri, për këtë lloj qëndrimi në fushën e mendimit. Të themi deri te personazhe bashkohore, deri te Sartre. Besoj e ke parasysh që dhe Sartre sot diskutohet, që denoncoj këtë, po në një moment lavdroj Stalinin, lavdroj këtë, në një moment denoncoj kraun tjetër. Shpesh janë mendjet e ngushta, mendjet që e përfiterojnë njeriu ose mendimtarin, të themi në klëf, ose në kalop, që nuk arrin të kuptojnë këtë zhvjellësi dhe këtë lëvizshmëri të modelit Konica, siç është çështja e tij me marrëdhëniet e tij me Zogun. 99, nuk e dija, 101 të sharat, dhe në një moment pranon të bashkëpunoj. Qëndrimi ti ndaj Turqisë, sharjet e të mërshme, Gëlbaza, Gjiriza, Lagëmet, Anadolit, e tjere, tjere, në një moment në 105, si kur se në zbuluar tani, shkëmben, ka letër këmbim me Ministrin e Jashtëm të Turqisë për të këthyër një princ turk në Shqipëri, që kështë e bërë luftën e të kundërtës. Në të 99-ta të themi që ka thënë kundër Greqisë, kundër grekërve, forma pejorative që njerish për përdoret edhe sot. Dhe befas marveshja që ka bërë me njerin prej ministrave të fundëve të jashme të Greqisë për krimin e një shtetit për bashkët, ma di me formulën jo seriozet sotme që ne të kafshojmë njeri tjetërin, do t'ishte sigur të kafshojmë trupin tonë. Është e bukur nga në letrare, po është shumë inkoherente në krahasim me shkruante edhe çthoshte nga një anë tjetër. Po edhe vetë shqiptar, da? I ka përqeshur, i ka tallur, pastaj i ka glorifikuar. Pastaj i ka glorifikuar, pa dyshim. Unë të falenderoj që ke zgjedhur këtë foto. Dhe kjo, unë i bëra një lavdërim Montenjit, Konicës. Jo, dëgjoj, të themi këtë. Njeriu nuk ka pse të jetë koherent për hir të koherencës. Njeriu mund të jetë inkoherent për hir të vërtetave. Në një moment e vërteta e çon drejt një objekti, drejt një qëndrimi, në një moment e vërteta e çon. Në marrëdhëniet me të vërtetën duhet jemi të ndershëm. Nuk është kriteri koherenca ose inkoherenca. Mirë Zoti Blasari, kalem një foto tjetër. E në kapërcimet fort, o? Duhet të identifikojmë këto? Apo? Jo, nuk e besoj, se edhe unë nuk e di. Edhe unë nuk e di për kujtjarë. Jo, thash më sminzore për identifikim, se? Po, janë bukur, a? Po, pa dyshim. Pa dyshim. Kam... Dikur, kur... Përktheja poetët spanyol, kam pas përkthyer një poet katalan, Vicent Andrés Estellés. Një nga poezitë më të bukura. Unë besoj ai nuk e përfituron të këmbët në këtë qëndrim, këmbët e femrës, po është një lloj himni që fillon me vargjet, më kanë mbetur në mend mënyra si i kam përkthyer. Nuk ka pasur Valencia dy këmbë si të tuat. Dhe vazhdimisht përsëriste motivin që me ato këmbë gjithmonë afroheshe dhe asnjëherë nuk arrije. Ai ishte si një ideal, po më ke futur në një, të themi, në një pjesë të profesionit tim në estetik. Ndoshta mos ke dashur të kujtosh romanet erotike. Janë në marrëdhënie, të themi, po të bëj një përkufizim kinse shkencore në marrëdhëniet njerëzore, çdo njeri ndërton marrëdhëniet njerëzore në disa rafshe, janë disa palë marrëdhënies. Unë sot që jam në moshë të gjykoj marrëdhëniet, mendoj që janë marrëdhëniet me miqt, marrëdhëniet me librat, marrëdhëniet me femrat.
tre palë marrëdhëniet më të rëndësishme në jetën tonë. Tani, radha besoj që ndryshon si mbas moshës. Për shembull, në një moshë të caktuar ka zotruar marrëdhënia kjo që e renditat fundit. Në një interval tjetër mund të kenë zotruar marrëdhëniet me librat. Besoj në një moshë pjekurie të parat zotrojnë marrëdhëniet me miqt, që janë shumë të rëndësishme, pastaj kombinohen marrëdhëniet me femrat, me librat, zhgënjesh nga një palë marrëdhënie, kthehesh te librat, zhgënjesh nga librat, kthehesh te të tjerat. Unë jam nxjerrë edhe foto sepse prisi nga ju një gjykim estetik, gjë që në farë mënyrë bëhet. Po jam nxjerrë sepse edhe unë vet kam të femra i kam shumë qef, edhe përgjithsisht vajzat dhe gratë i shoh në këmbë. Fillimisht. Pastaj teksa zhvilloj, do zhvilloj raportin, shoh edhe gjëra të tjera. Dëgjoj, është një shkrimtar shqiptar që ka një formulë interesante. Ndoshta ty do të të ngjisim mjaft. Si thonë emër shkrimtarit? Për këmbë të tilla, po të mos e marrim në përgoj, thot këmbë institucionale. Këto janë institucionale? Këto janë pak a shumë institucionale, ndoshta më interesante se sa ndonjë institucion me cilat filluat emisionin e këtu. Këtë drejt. Mirë, po ndalojmë këtu, në këtë situatë gazi, për t'ju thënë që kemi një ndërprerje publicitare, do shihemi pas pak. Mirë atëherë, jemi sërish në studio, jam me përkthysin, studiusin, shkrimtarin Aurel Plasari, për të vjuar me pjesën e dytë të intervistës fotografike. Ndërkohë që në ekran në shfaqur një foto tjetër. Falenderoj që ma ke zgjedhur këtë. Me siguri ndoshta e ke ndeshur të cituar, unë e citoj. Përpiqem ta citoj rrallë, po detyrohem ta citoj disa herë se e quaj që është ndër shkrimtarët e mi më të dashur. Po edhe po të mos e citonit, edhe po të mos e dija, do më shkonte mendja që njëri si ju jam indikuar ndoshta në kuptimin pozitiv, sepse thash është ndër shkrimtarët më të dashur, madje te qarku i ngushtë i shkrimtarëve. Ju e quani kryesisht shkrimtar? Po, shkrimtar, pa dyshim. Ka qënë Nicolò Machiavelli. Dhe thënë, ka shkruar drama, ka shkruar prozë, ka shkruar pjesë të gjata në poezi, ka shkruar një histori të Firenzës dhe të Italisë, ka komentuar Tite Livin. Ti po pretë të dalë aty ku do ti. Jo. Ajo është një nga veprat... Jo, dili ku do një, vetëm se nami më të madhë. Princi. Nami më të madhë. E ka si politolog, shpikësi i politologjisë. Po. Po si do qoftë, jo, ju mund të ashtim në optikën të uaj. Po, të... Për para asaj të themi një ndër themelusit e demokracisë. Një ndër themelusit e aparatit konceptual të shtetit modern. Pavarësisht nga nami, është... Ndoshta shembulli i mendimtarit për cilin mund përdoret formula tipike shqiptare, më mirë syri se nami. Më mirë t'i kështë dalë një... Sy se sa nami i keq që i doli që janë zori kisha, janë zorën jezuitët, sepse në himnet e ti për Italinë e lirë, për çlirimin e Italisë dhe për një Itali të bashkuar dhe demokratike, ma dje dhe kapitulli kreu i fundit i princit, është një himni mrekullushëm dhe nga ana retorike për Italinë e bashkuar të lirë, të shpëtuar nga zgjedha e kishës e cila, flasim për kishën asaj kohë, në... Jemi, Machiavelli ka lindur kur ka vdekur Skënderbeu, pra jemi në shekullin e 15-16. Në atë kohë kisha për Machiavellin ishte një ndër shkaqet kryesore të coptimit Italisë, të luftës midis principatave të ndryshme, madje dhe shkaku që ftonte dhe sillte në Itali pushtusit e huaj. Është e kuptueshme që do të hapësonte indeksi librit, themi lista e librave të ndaluar të kishës ka qenë e pa fund, shumë e madhe. Machiavelli ishte një nga më të urryerit atëherë, vetëm në epokën e iluminizmit filluan të kuptojnë idetë e tij demokratike. Por që të shtoj një gjë tjetër, aty ku e kishim në fillim, Machiavelli është tej mase i vlerësuar dhe për mënyrën si shkruan, për stilin. Stili me të cilin shkruan veprat historike. Teksti ti historisë është, besoj është shkëlqimi më i mahnitshëm i gjenisë italiane. Në qofë se dikush do donë të studionte
thelbin, kuintesencën e gjenisë, kombit të popullit italian do të gjente jo në shkrimet e Machiavellit, në mënyrën se si shkruan Machiavelli. Është për të mahnitur dhe për të pasur zili, mënyra, stili me cilin ai e shkruan historinë. Besoj që për, duke folur gjithmonë nga këndi imi vështrimit, kjo ka qenë joshja kryesore, përveç faktit që zbulimet e ti në fushën e politikës që kujtove ti, janë zbulime që mbeten aktuale. Dhe më thënë janë zbulime gjithmonë në rend të ditës, qoftë dhe për atë faktin e madhë që tashmë e pranojnë të gjithë që e zbriti politikën në tokë. E shpjegoj politikën si një organizim rregullash teknike të qeverisjes, pra e shkuputi nga mistika e lidhjes me religionet atër, dhe e shkuputi dhe nga etika, da, duke ndarë fushat që politika është politik, etika është etik, kanë mardhënimi disë tyre, por nuk kushtëzojnë njëra tjetërën, edhe këto parime janë në fuqinë në qytetrimin tonë, Europian dhe sori gjithë ditën. Ajo që thamë që parë, që tha shumë në fakt, ajo që një termë që edhe mund vjetë në diskutim, nami, unë e lidhë personalisht e oren me faktin që impakti ti si politolog është ta që masa ka bërë, ka si thua është një gurë themeli në shtetin modern, si që thata dhe ju. Nërsa shkrimtar më të mëdhenjë se sa Machiavelli, pas Machiavellit, edhe më këtë padrë, po politolog më të mëdhenjë se ky? Pa tjetër, po unë them shkrimtar në kuptimin e gjërë, jo shkrimtar si prodhus vetëm i një vepre ficcionale. Shkrimtar në kuptimin si shkruan, shkrimtar për nga stili, dhe thëna i shkrimtar dhe kur shkruan historinë, është shkrimtar dhe kur komenton një ndërve pratit i me interesante janë, si do të themi shqip, ligjeratat ku komenton dekat 10 qetë e tit livit. është shkrimtar edhe në tekstet politike dhe edhe politologike që mund t'i quajmë. Ndërsa, ndoshta është një mësim i mirë që i ka vyer, i ka vlejtur historisë kontinentit tonë. Ajo pjesë e namit të ti, e cila ka vërtet disa shkaqe reale, përveç dënimit të kishës, dënimit që i dhanë jezuitët, a i që quhet Machiavellizëm, a i ka të bëjë në fundit me, unë për i quaj skorjet e mendimit të ti. Çdo mendim të ari madhë, përveç mendimit, objektiv, realist, të fryqëm, me vlerë, ka një pjesë skorjesh, mendimi është si një organizëm i gjallë, ka atë pjesën e shëndosh, ka dhe pjesën e skorjeve, dhe është krejt e pa drejt, në këto kuptim ka qënë ndoshta mendimtari mëj pa drejtësuar në historinë e Europës dhe të njerëzimit, sepse janë përpjekur që atë pjesë të skorjeve t'ja imponojnë dhe me të të mbulojnë mendimin e ti. Mirë, kalojmë më të tutje. La Scala e Milanos. Nuk është e jonë, a? Do tjetë varianti i freskët fare, pasi është ripunuar këto 2 vitet e fundit. Po. Në Scala kam qenë vetëm njerë. Në kujtime mbaj nga Scala, unë kujtime mbaj më shumë nga arena e Veronës, ku kam qenë 2 herë me 2. Veprat ndryshme. Arena Veronës është më madhështore? Është jashtë, është në natyrë, është një, të themi, një arenë, një amfiteatër i vjetër, i përshtatur për, edhe për opera, po edhe për musical, edhe për shëmbull varianti më interesant i Notre Dame, të Parisit, i Shënëmërisë Parisit, Katedralës Parisit, i Koçantes, është ma dje më i mirë se i stadiumit Parisit është varianti i arenës Veronës. Dhe më të nëshë një loj pozicionimi, sidomos i plateve ose i kombinimit plateve, të themi, jashtë në natyrë që ka një mundësi maksimale së ditje dhe vështrimi.
kur ndodhem jashtë, më kujtoj ndjenjat e udhtimeve jashtë, kur ndodhem jashtë, naturisht në skala është gjeral, duhet të të ftoj ndoshta dikush, për që të mund të të paguaj të hysh, ne, ende nuk e kemi këtë mundësi, pavarësisht nga punët, nga detyrat që mund të bëjmë në Shqipëri, ja? Po gjithsesi është, për mua është një nga hobit që të ndjek koncerte ose opera. Një nga mënyrat më komode, më të lira, është në për salat e kishave të mëdha. Edhe në Paris dhe në Rom dhe në qytete tjera vazhdimisht shikon lokandinat që njoftojnë që jepet një koncert i Bachut, madje jepet Ravelli. Edhe në fundit që kam qenë në Rom, madje ishte habi që në njërën nga kishat jepet Traviata. Nuk vajta ta shoh, po ky ishte një subjekt për të shkruar një ese. Po të kemi parasysh subjektin, temën e Traviatas, që është historia e një femre të përdal. Edhe vetë emri Traviata e dal nga, po ta përthemi do koshin e përdalmja. Dhe më në fund në një mjedis kishe, më ke futur në një nga zonat e hobive të mia më këshërore. Falenderoj për foton. Mirë atëherë. Me ndime regjis kalojmë një foto tjetër. Një nga rësujet që më pëlqen këj programin që përbëj unë, është kjo shansi që kam që ta befasoj të ftuarin me këto kapërcipet në një foto e caktuar një foto që s'ka lidhe fare me dhe. Nga e përdalmja. Te ki përdali. Ti që, unë mendoj që për Castro ne kemi kryesisht impresione. Në kuptimin historik do duhet ende një distancim për të thënë të vërtetat për figurën e ti. Edhe impresionet tona pa dyshim varen edhe nga idealet tona qytetare, nga pozicionimet tona qytetare, këta s'mund të mohojmë. Mënyra këndin im i vështrimit në cilin në futet ose më shfutur vitet e fundit Castroja është këndi me cilin jam përpjekur të shikoj dhe të kuptoj ato që quen revolucione komuniste, dhe Castro është një nga personajët që më kanë ndihmuar të kuptoj, të realizoj, të këthjeloj që revolucionet e quajtura komuniste janë vjedhje. Janë komunistët pothuaj se të gjitha revolucionet i kanë vjedhur, asë një revolucion nuk kanë bërë vetë. Castro revolucioni nuk e ka bërë në parullat komuniste, ma dje nuk thoshte që ishte komunist, atë edhe kryengritjen rebelimin në plajin Giron, si e quajnë në format ndryshme, më vonë basi mori pushtetin, befas u shpallë dhe u gëdi. Kjo ideja e vjedhjes revolucioneve është e juaja, apo është dikur e lexuar? Po, unë besoj që kam arritur të përftoj gradualisht. Nuk jam i sigur, sepse ekleziasti thot që asgjë të renë në këtë diell, për e mira vjetësh asgjë nuk është e pa thënë, të gjitha janë thënë. Me siguri mendimi njërzor duhet këtë arritur ndoshta me këto terma që po them unë. Unë po i them e terma të thjesht, po është çështje që është e lidhur drejt për drejt dhe me historinë e Shqipërisë, dhe me figurën e Hoxhës, me historinë se si mbajtën ilegale partinë dhe mbasi qeveria i rinë Tiranë dhe që qeveria që e demokratike e tjerë e tjerë dhe nuk prenonin që ishin komunistë dhe në intervista të ndryshme. Ma dje, zorë se mund tishtë, jo vetëm relacionet e gjendën dhe Fisherit, botuar relacionet për qeverinë e partë Beratit dhe një ndër anglezët të dërguarit thot 2 ose 3 mund t'jen komunist në këtë qeveri dhe vërtet mund t'ishte se Fulla Malçova nuk e dje ishin si shim të tjerët, por është me shumë interes për t'kuptuar dhe disa të themi sekrete e ndet pashpjeguarat historisë Shqipëris kjo teknikë komunistëve për të vjedhur revolucionet, kryengritjet, luftrat,
vetëm me qëllimin për të marrë pushtetin. Kam përshtypjen të gjitha revolucionet në farë mënyrë vjen. Po, duke filluar që nga kë mbajmë ne, cilin fal, cilin mbajmë ne model, mbajmë revolucionin e tetorit. Nuk, themi, flasim për komunizmin, të tetorit, e? Tetorit? Revolucioni tetorit nuk është tetorit. Revolucioni i tetorit në fakt është i shkurtit. Kur u përmbys regjimi carist dhe erdhi Kerensky, Lenini si ishte fare, Trotski si ishte fare, nuk ishte në Rusi, Stalini se ku ishte, ishte fshehur. Diku dhe vazhdimisht mbajnë të njëjtin vit, po ngjarjen e zhvendosin në tetor. Në tetor ju mor me një puç, të themi ushtarakë dhe gjysmë popullor, ju mor pushteti Kerenskit, por jo carit. Përmbysja për revolucionin, kuptimin e revolucionit kishte ndodhur në shkurt. Besoj që në po të mblidhen të gjitha modelet, del lexohet pak a shumë qartë hilja e madhe dhe Castro, e thash që ishë në fillim për këndin tim, interesi më i fundit më futet në këtë këndvështrim për të kuptuar trukun e madhë që përdori për të kapur pushtetin dhe për të mos të lëshuar më. Unë personalisht unë këtë e shoh si gentleman raport me Hoxhën ton. Po, dëgjoj, Hoxhën ton ne e kemi njohur mbi kurisë. Që të bëjmë krahasime, do duhet të kishim jetuar dhati e një pjesë, po ka qete, të kishim njohur mbi kuriz gjurmat e këpucve ushtarake të Castros edhe mandej mund të bënim krahasim. Ecë me tutje. Këtë foto plesari, u e kam nxjerr si përfaqësuese të një dukurie të kohëve të fundit, viteve të fundit, po përflitet. Është fjallë për dukurinë, nuk ka një fjallë në Shqipë, nuk e ti ndosha keni gjetur jo, privacy, e që në anglezët, privaci, ju thot dykush, nuk e ti, keni gjetur një fjallë për të Shqipërur të mamë? Ja, ma shtire në mund, po do, të premtoj që do përpichem të gjenu një gjë, do përpichem, mund të jari. Dikjo, ruajtja e privacis dhe respektimi privacis është një nga ligjet regulatore të funksionimit të shoqërisë njërzore. Qytetërisë qytetëruar. Si mbas parimit universal shumë të vjetër, që nga njerë citohet prej ungjive, prej Jezu Krishtit, po është biblik, më i vjetër, e kanë gjitha tekstet e shenjta, që të mos i bësh tjetrit atë që nuk do që tjetrit të bëjë ty. Besoj që ky parim do i kthjellonte të gjitha dilemat dhe debatet lidhur mbi privatësinë. Sikur se çdo njeri nuk do donte që intimitetet e tij t'ia zbulonte dikush me dhunë, pa leje, ashtu nuk duhet vepronte edhe për tjetrin që t'i zbulonte tjetrit me dhunë dhe pa leje intimitetet. Nuk flasim për intimitetet që njerëzit kanë dëshirë t'i nxjerrin vet. Aty jemi në një situatë. Jeni original në këtë pikë sepse nga çka kam lexuar dhe këta njerës janë vënë në mbrojtje të privacy-s në këto kohë high-tech, në kohët moderne. Së më ka në rrasë të qëlloj që në njërë për këtyre të ke gjithur motivin e kauzës e vetë, të ke gjithur si motiv biblik. Po, në fakt, mua më duke interesantë, mund të shkojë dherë atje. Me fjallaj që ju të situatë... Êshtë regulator, ky parim, edhe për njerëzit që të themi nuk kanë lexuar tekstet e shenjta, e kanë të trashëguar në një farë mënyre, sepse këto parime trashëgohen, merren në familje, nga gjyshja, nga nëna, nga baba, këto qarkullojnë, është parim shumë i thjeshtë që të mos i bësh tjetrit atë që nuk do doje të ta bëj tjetri ty. Mirë, eci më tutje. Dhe ku është? Po, ja, dollëm, po. Nuk të ka shkuar në mëndje për qështjen e privacisë. Jo, se dhja, s'kisha si të dhja, ju do citonit. Po për tani që dzore figurën e Jezu Krishtit, për profesionin tënë, profesionin tuaj, të ka shkuar në mëndje që parimet kryesore janë të formuluara prej ti? Parimet kryesore? Po këj parim që thash, që është parimi, se ky është edhe kunder shpifjes, e? Parimi universal që mos i bë tjetërit. Po, kërcënimet që thotë, gjuhët që janë, unë po i perifrazoje se nuk jam, nuk i di përmënd, shtekset e shenjta.
gjuhët si janë, që gjuhët që janë si gjuhët e gjarprit që edhin helm, do vi dita dhe do të priten, do të shkurtohen. Çfarë? Po formulat lidhur me të vërtetën, që prap po e them në perifraz, nuk i mbajmë në fjalë për fjalë, po pak a shumë parimi që ngulmon në mësimet e ti që përpiqoni të thoni të vërtetën për këtë, të vërtetën për këtë, të vërtetën për këtë dhe vetëm atë do bëjni të denjë. Në fund fundit janë në mënyrë të trash, të pa detajuar, parimet e etikës gazetarit, edhe të gazetarit. Po ta shikojmë, unë s'po e shikoj si njeri, nuk jam njeri i fesas, nuk jam besimtar praktikant, po gjithse cili them që nga tekstet e ti, nga historia e ti, nga revolta e ti politike, unë e shikoj si njeri politik, si një personaj shumë interesant. Politik, kam javë gjëra për të mësuar dhe për të nxjerrë. Ju thatë që jeni besimtar praktikant, jeni besimtar? Unë jam besimtar. Kjo pyetje është, duhet të diskutojmë që është besimtari. Dhe më thëmë, jam njeri që përsa ko të gjitha dukurit e kësaj bote për ne nuk janë të shpjegushme, do e mos që besojnë në një transcendencë, në një fuqie ende të misterëshme dhe të pa shpjeguar dhe në fund të themi në nivelin nuk është krasime, më falni, sa që besonte ose si besonte Einsteini. Njerëzit e shkencës kanë data një nivel të tyre të betimit, të besimit të transcendenca, të ajo e te kapërcimit të diçka që është për te botës që ne mund të kapim në përmjet arsyesh, po që njerëzit e thjesht mund të quajnë përëndi, mund të quajnë zotë, mund të ndërtojnë religionet e tjerë, por të diçka e til plus botës tonë, pa dyshim që për deri sa e konstatoj nuk mund të amohoj. Mirë zotë Blesari, këtu është fundi intervjisë sonë. Të fundit e kishelën? Kishtë e fundit. Falemderit. Edhe unë ju falenderoj që ishtë tu. Falenderoj dhe unë përftesëm. Ndërsa të leshikuzë për këtë thajmë, do shqivemi pas pak me një tëftuar tjetër. Falenderoj dhe unë. Falenderoj.